Donald Trump ka drejt. Unë jam ushtar, 67 vjeç, ambasada amerikane, kur të ketë qef, unë s'kam pasaport, nuk e du. Po, në qofë se ka nevojë Edi Rama për mu, më çu ai, ça i thonë? Ej, po flet njëri, ka qenë kampion i ushtrisë në qitje. 100 metra larg, Kalashnikov kishte atëherë, s'kishte. Jeni gati të bashkoheni ushtrisë amerikane? Absolutisht, që nesër. Ta di se vdes. Pse? Se nuk duhet të shkosh të bësh pushtim. Ndaloj tankerat, thot, rris. Sa e paguan naftën sot? Sot. Pra nuk isha refuzova ftesën në Republikën Islamike të Tiranës dhe i vura kushtet, tani shive. Nuk kam punë me popullin unë atje. Kam punë me atë që thot garda revolucionare do të gjuaj thot. Pra na isha unë në kampin Ashraf 4. Si shakot atje. Thash keni besë këtu. Qoftë se ju gjykoni që do të bi raket këtu, do thirrni djalin e Bajramit mëre, këtu. Ali është kështu apo jo? Në drekën tuaj, në zyrën e kryetarit, se është bashkia ajo. Është kryetari i bashkisë ai. Atje ka 3-4 mijë njerëz. 3-4 mijë njerëz do me vra me herë ti. Çfarë? Kjo krim lufte, është apo s'është?